sepse nuk muni me mujt pa pru vota. Vetëm fakt, për nën muj ditë u vërtë, u vërtetu, do me thonë që Vetëvendosja nuk don bashkëqeverisje, Vetëvendosja don vetëm me qeveris vetë. U vërtetu Vetëvendosja te ju. s'është bashkëpunuse. U vërtetu te ju. Vetëvendosja, do me thonë, u tregu që s'është aja që del dhe, dhe bën reklama, po. Ti po thu. O, ju po thon, po është e vërtet. Apo, Po, po ti po thu, ata që kanë votu Vetëvendosjen po thojnë, parti tjera s'janë tu e votu mretin. Mbreti? A, nëse shkyna mbreti, a këtë të ngej. Po Por tash për që në tash një qysh qytetar, mi i bi? vetëdijsum, edhe që një realitetin, do më thonë, është po menoj, është koha e mjaftueshme, sidomos që kjo koha nën mujore, për me pa të vërtetën e Mu mush men. vetëvendosjes. Po që s'pishohet. Thjesht, do më thonë, nën muj ditë i kalon vendin pa institucione, që nuk ka ndodhur kurrë në Kosovë, thjesht do më thonë, kjo është, nuk e di ku ka me shku ma keq. Ata po ju akuzojnë juve që Po s'keni qenë mirë, me bashkëpunëtor. akuzu edhe me afru Po. fakte është diçka tjetër. Ata realiteti ndodhi kur e qiti kandidaturën nuk i pat vota, do më thonë, Po. edhe dul ajo që ze goni kam vota duhet të jetë kundërta, po. LDK nuk dëshiron mu djeg edhe një herë Ju, me lëvizje edhe Vetëvendosjes. votues- Po, Liria do më ka qikë edhe ka pas dhe prej 2021-ës, do më thonë ka qenë 12 Nuk don pikë mo, për Lumiri, përqend, Mirja që ka bo. 2025.